do të rrëfejnë në ngjarje. Kë ngjarje nuk ka që bëhe me kohën e parë, para 1400 vjetëve. Kë ngjarje ka ndodhë në kohën aktuale. Na tregon një hoxhë, një dietar, cili gjindet në shtetin e Jordanis, në qytetin e Irbitit, thot ishna në gjami, erdhën disa tri hinën në gjami, befas, dhe po pysin dhe po thojnë, ku është hoxha, ku është hoxha. Ta ju përgjigja atyre. Dhe ato na u drejtuan dhe na than, hoxhi i nderuar, kemi një rast të çuditshëm. E kemi bë gati një djalë të ri që ka vdek, ta vorosmi, mirë po në varë na ka dal një gjarë për një bolë e madhe. Ze zdim se që që bojmë me ta, ta shkova bashkë me to. Kër e pash bolën e madhe, i thash atyrve, lene këtë varë dhe grine një varë qeter. Ta e kritën varën qeter, por sa e mbaruar, e njëjta bolë dulë dhe në barën e ditë. Ta më kujtua, transmitimi më më Kurtubijët një Stambol në rast që ka ndodh i tillë, që 30 varë i kanë gribe gjitha ta, i njëjti rast ka ndodh në atë vend. I thash përpishoni që bollën dhe gjarpin ta nxjerrni prej varri. Tha e nxjerrëm në skaj të varrit. E prunëm gjenazën, e vorosëm, por sa e lam, por sa e shtinëm në varr, tha u hedh gjarpni hini prej të kamp dhe mboshqelli dërst të afyti. Tha vallahi me veshtemi, e kam dëgju duke ja thi eshtrat kocit. E mbuluam, u cmeruam të gjithë, e pastaj shkova te familja këti gjali të ri. I ngoshtlova dhe e pyta babën e ti, çfarë gjali ka qenë gjali ti? Thot gjalë më të mirë se ai nuk kam pas. Gjalë më të ndershëm dhe më të sjellshëm se ai s'kam pas. Megjithatë, namaz Allahut azza wa jall nuk i ka bën. Pra vlezët të ndershëm, keni kujdes. Pra vlezët të ndershëm, si shpresoni xhennetin Allahut, kurse Allahu na rrëfen Kurani i Kerim dhe na tregon se shejtani pas 8000 viteve adhurim u dëbua prej xhennetit për shkak një sejdë, kurse ne shpresojmë të him xhennetin Allahut pas një sejdë. Allahu na bëhet prej atij në që bëjmë namaz.